Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. O njerëz, dëgjoni se ç'do t'ju them, se nuk e di, a do t'ju takoj më në këtë vend pas këtij viti. O njerëz, friksohuni Zotit dhe respektojeni atë. Bëhuni të njerëzishëm dhe të drejtë ndaj vetes dhe ndaj të tjerëve. Kjo është dita e fijimeve në emër të Allahut. Vërtet gjaku juaj, nderi juaj dhe pasuria juaj janë të shenjta për ju, derisa të takoheni me krijuesin e juaj, ashtu siç është e shenjtë kjo ditë, në këtë muaj dhe në këtë vend. Ruani, respektoni dhe nderoni vlerën e personalitetit dhe të dinjitetit njerëzor. Njeriu është vepër madhështore e Allahut dhe mirë për atë që e përçmon nderin dhe dinjitetin e veprës së Allahut. O njerëz, ju pashmangshëm dhe pakthyer, do t'i ktheheni Allahut të Amshueshëm, dhe ai do t'ju thërret në përgjegjësi për veprën dhe punën tuaj. O besim drejt, dijeni se ka përfunduar koha e mosdijes dhe traditave të këqija, të cilat i kanë sjellë aq fatkeqësi gjinisë njerëzore. Unë ju a kam treguar rrugën e shpëtimit, të cilës duhet ecur. Sendet që u janë dhënë në amanet, ruajni si të juajat, dhe kthejani ato besnikërisht dhe me kohë atij që i përkasin. Gjakmarrja është e ndaluar. Të gjitha akuzat e këtilla, të cilat rrjedhin nga koha e ignorancës, anulohen. Akuza e parë, e cila anulohet, është gjakmarrja e ungjitim Ibn Abdul Mutalibit, të cilin të pafajshëm e vran njerëz nga fisi Hudhejl. Kjo gjakmarrje le të harrohet, dhe të gjitha të tjera në të ardhme le të falen. Fajdeja dhe kamata janë të ndaluara. Huavënsi nga huamarrësi duhet të marrë vetëm atë që vërtet i ka huazuar. Huat e para që i nënshtrohen këtij vendimi janë huat e ungjitim Abbasit, i cili ka pasur mjaft borxhlinj. O besim drejt, faljani kamatat borxhlinjve. Dëgjojeni këshillën time dhe pasuria juaj do të shtohet, sepse juve ju mbetet kryegjëja për tregti dhe punë të ndershme. Nëse këtë nuk e bëni, dijeni se e keni zëmruar rënd Allahun dhe të dërguarin e tij. Nëse borxhliu juaj është në vështirësi, vazhdojani afatin e pagimit. Ndërsa, nëse jeni në gjendje t'ia falni borxhin, atëherë kjo është edhe më e mirë për ju. O besim drejt, o njerëz, friksohuni ditës e cila vërtet do të vijë, kur të gjithë do të paraqiten para Allahut, gjykatësit të vetëm suprem, në të cilën ju pret drejtësia absolute. Kur të obligoheni se do ta paguani borxhin, pagojeni me kohë, dhe kur ta bëni marrveshjen, bëjeni atë me shkrim, sakt dhe besnikërisht, theksojeni afatin e pagesës. O ju që do të vdisni, duajeni dhe dëgjojeni Zotin, krijuesin e materjes dhe asaj që është shpirtërore, i cili krijoi mashkullin dhe femrën, prej të cilëve u zhvillua e tërë gjinia njerëzore. Friksoni Allahut në ndihmën, prehjen dhe mëshirën e të cilit të gjithë jemi udhëzuar. Ne jemi të vdekshëm dhe çdo moment jemi sa më afër vdekjes dhe takimit me të, me Allahun e Amshueshëm, gjykatësin e drejtë. Respektojeni farefisnin, besnikrisht përmbushni detyrat dhe obligimet, të cilat ekzistojnë ndërmjet burrit dhe gruas, si dhe ndërmjet prindërve dhe fëmijëve. Xheneti është nën këmbët e nënës. Ruajuni nga prostitucioni, tradhtia bashkëshortore dhe xhelozia. Prostitucioni dhe tradhtia bashkëshortore janë mëkat i rënd, ndërsa xhelozia shpije kah për çarja në martesë. Martohuni me ato të cilat i doni, e kur Zoti me vullnetin e vet do t'ju bashkojë, atëherë respektohuni, duajuni dhe jetoni në dashuri dhe harmoni. O bashkëshort, silluni ndaj grave tuaja me shumë mirësi dhe dashuri. O besim drejt, largohuni nga tërresave dhe përgojimit. Le të jenë të mallkuar në të dy botrat ata që u bëjnë shpifje grave të ndershme, ata që i akuzojnë gratë ndershme për tradhti në martesë ose për amoral, e për këtë nuk munden t'i sjellin katër dëshmitar të besueshëm,
dënoni me 80 goditje, dhe më asnjëherë mos u besoni, sepse janë të poshtër dhe të këqinj. Nëse ndjeni se ndaj grave të juaja, ju është dobësuar dashuria, mos nxitoni, por mendoni mirë, sepse Allahu nëpërmjet këtij provimi, ju udhëzon në rrugët e fatit të ri dhe të madh, me të cilin dëshiron t'ju përgëzojë. Mos kërkoni shkurorzim pa shkaqe të arsyeshme, sepse prej të gjitha gjërave që Allahu i ka lejuar, më së tepërmi e urren shkurorzimin. Gratë juaja u janë dorëzuar në besë të Zotit, pra respektojeni o besim drejt ata amanet të Zotit. O njerëz, sot djalli mallkuar është i dëshpëruar, sepse ka pësuar humbje dhe nuk mundet më të ndikojë në ju. Megjithatë, gjithnjë bëhuni të kujdesshëm që ai i mallkuar të mos ju lajthit as në gjërat më të vogla. O besim drejt, kur e caktoni dhe ndani ndërmjet vetes trashëgiminë, bëhuni të drejtë dhe përmbahuni librit të Zotit. Ruajeni pasurinë e të miturve, të paaftëve dhe të marrëve. Zoti çdo njerit ja ka dhënë të drejtën e vet. Andaj, nuk ka nevojë të lihet trashëgimtarve testament, ndërsa si testament nuk mund të lihet një e treta e pasurisë. Fëmia i takon atij në shtratin e të cilit është lindur. Kush pohon se i takon tjetër kujt përveç prindit, do ta zë mallkimin e Zotit. Nuk i lejohet gruas të jap diçka nga pasuria e burrit të vet pa lejen e tij. Borxhin duhet paguar, ndërsa sendin e huazuar duhet kthyer. Dhurata duhet kthyer me dhurat. Kush hyn dorzan për dikë, obligohet me përgjegjësi për dorzani. Me robrit dhe shërbëtorët silluni njerëzisht. Ushqeni ata sikur që ushqeheni vet. Dhe vishni ata sikur që visheni vet. Nuk guxoni të bëni keq. E as ti keq përdorni. Edhe ata janë njerëz, edhe ata janë shërbëtorë të Zotit. O besim drejt, dijeni dhe mos harroni se të gjithë muslimanët janë vëllezër. Ju jeni plotësisht të barabartë në të drejta dhe detyra. Arabi ndaj jo arabit nuk ka kurfar për parësie. E kjo vlen edhe për të ziu ndaj të kuqit, dhe për të kuqin ndaj të ziut. Përveç në devotshmëri, të gjithë ju jeni pasardhësit e Ademit, ndërsa Ademi e ka prejardhjen nga dheu. O musliman, kujdesuni, duajuni dhe ndihmoni mes veti. Nuk guxoni të ofendoni njëri tjetrin, e as i grabitni diçka njëri tjetrit. Ky është mëkat i rënd. Merrni vetëm atë që ju jepet me dëshirë. Respektojeni pacënueshmërinë e pasurive tuaja, derisa janë në frymën e ligjeve të Zotit. Islami dhe interesi përgjithshëm le të jetë mbi ju dhe mbi interesin tuaj. Përkushtojani Islamit jetën tuaj dhe në punën për Islam, jepni prej vetes gjithçka që mundeni. Kur mos u shkelni të drejtën dhe nderin e dikujt. Mos i bëni dhunë vetes. Mos harroni se mëshira është një ndër bazat e Islamit. O njerëz, dëgjoni se ç'po ju them dhe mbajeni mend mirë. Po ju lë librin e Zotit, Kur'anin, të cilit nëse i përmbaheni, gjithnjë do t'ju ruaj që të mos e humni rrugën e drejtë, rrugën e drejtësisë dhe së vërtetës. Kurani është libër i qartë dhe i shenjtë, vepër e vërtetë e Allahut dhe fjalë e tij, në vërtetësinë së cilës nuk ka dyshim. Para vetes se keni tërë jetën time, fjalët dhe veprat e mia, gjithçka që kam folur dhe punuar, janë përpjekur të jetë në përputhshmëri të plotë me urdhrat e Allahut. Ju vërtet nuk do të lejthitni, përderisa i përmbaheni Kuranit dhe Sunetit, traditës sime. O njerëz, pas meje nuk do të vijë më lajmëtar tjetër nga Zoti, dhe pas jush, populli nuk do të ketë më pejgamber. Pra besoni dhe adhuroni Zotin, falni 5 namazet në kohë, agjëroni muajin e Ramadanit, i jepni zekatin me plot zemër e të kënaqur, dhe kryeni haxhin, si dhe zbatoni urdhrat e sundimtarëve tuaj, ashtu do të hyni në xhenetin e Zotit tuaj. O besim drejt, flitni gjithnjë të vërtetën e pastër. Urrejti asnjëherë të mos ju largoj nga rruga e drejtë. Drejtësia është motra e devotshmërisë. Frikësohuni Allahut, se ai i sheh veprimet tuaja. O njerëz, e dëgjuat porosin time, pra futeni atë në zemrën tuaj dhe në jetën tuaj. Të gjithë ata që i dëgjuan fjalët e mia, le t'u apërcjellin atyre që nuk i kanë dëgjuar, se ndodh që ata i kuptojnë më mirë. O Zoti im,
A e përmbusha detyrën dhe misionin e besuar. Rreth 120.000 haxhilerë brohoritën një zëri. O i dërguari i Zotit, ti e përmbush e misionin tënd besnikrisht dhe na e komunikove atë që të urdhëroi Zoti. Atëherë Muhamedi u tha, O Zot, dëshmo. O Zot, dëshmo. O Zot, dëshmo. Atë ditë, ati ju shpalla jetin nga Zoti lartë madhëruar. Sot, juve ua kam përsosur fen tuaj. Plotsova dhuntin time ndaj jush. Dhe jam i kënaqur që Islami të jetë feja juaj.